për t'ju dëgjuar, për të bashkëbiseduar. Paraditën e sotme, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha është ndalur për një vizitë në qytetin Bregdetar. Në kuadër të turit rrugëtim në Shqipëri, lideri demokrat ka zhvilluar një takim me përfaqësuesit e bizneseve që operojnë në Durrës. Përpara tyre, krye demokrati ka bërë autokritik, pasi sipas tij ishte forca politike që ai drejton aktualisht që rritje para taksën e transferimit të pronës. Sipas Bashës, kjo taks ngrin ekonominë. Ndaj premtoi se kur të vijë në pushtet Partia Demokratike, ajo do të ulet në masën 3% nga 15% që është aktualisht. Propozimi i parë është që do ta nisim me një moratorium 6 muaj të parë apo qoftë një vit, sa kohë të marri, të gjitha inspektoratet do të shkrihen. Të gjitha. Dhe do të riformatohen me një model europian që kanë qendër shërbimin ndaj biznesit. Dhe jo lukunin e inspektorëve që vinë vërdall për të mbushur sa xhepat e tyre, aq edhe xhepat e shefëve të tyre deri në Tiranë. Një moratorium mbi inspektoriatet, i cili ka për qëllim të rishikojë dhe të vendosë çështjen e inspektorateve mbi baza europiane ku ata të jenë në shërbim të ligjit, po dhe në shërbim biznesit, jo terrori biznesit, e kanë bërë biznesin me hije. Së dyti, paketa jonë për tatimit është fare qartë, 9% tatim fitimi, 9 plus 9, 18% kontributet shoqërore. Ne kemi 9 është niveli barabar, duke lënë kështu shumë pak mundësi abuzimi, duke lënë shumë pak mundësi motiv për të lëvizur nga për të lëvizur dhe për të bërë lojra me bilancin e pagesave apo me tjera aspekte të kontabilitetit të bizneseve. Po flas për biznesin e madh. Po flas për biznesin prodhues. Për biznesin e vogël, tatimi fitimi do të jetë 0.5% e xhiros vjetore. Të gjitha taksat e tatimeve të tjera do të eliminohen.